Lideri i LRF PDSH-s Ziadin Sela pas qëndrimit dyditor në spitalin e Shkupit sot është transferuar në spitalin klinik të Tetovës. Sela ju është nënshtruar disa kontrolleve rutin dhe vazhdon të jetë në mbikëqyrjen e mjekëve specialist. Mjeka thonë se gjendja shëndetësore e Selës është stabile dhe në përmirësim të sipër. Dhe thonës 11 nga klinikat e Shkupit në repartin e neurokirurgjisë të spitalit klinik të Tetovës, sot u transferu tek ne, dhe me thënë, zotri Ziadin Sela, është në gjendje stabile, dhe me thënë, jashtë rizikut për jetë, për momentin trajtohet konservativ, dhe shpresojm që kështu të shkoje, edhe mendoj që mendat disa ditve gjendja ti do të jetë stabile dhe mund të lëshohet në shërim shtëpiak. Pas të lëndimeve trupore, sigurisht që do të bëja akoma konzilium të mjekve të spitalit klinik, shpresoj që brenda disa ditve, dhe me thënë, do shta edhe 5-6 ose 1 javë, do të mund të shkoj në shërim shtëpiak, dhe asë të kështu vazhdojmë të shkoj puna mirë, si që është ashtë për momentin.